Ky segment u mundsua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta ajrore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Miq të pasqyrës shqiptare, mirë se erdhët në episodin ton të 650. Sot kemi përgatitur për ju 2 kronika nga festimet e 7 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, e para në Mississauga dhe e dyta në Hamilton. Ndërsa të ftuar në studio do të kemi një delegacion të vogël të stafit prodhues të spektaklit Miss Globe, i kryesuar nga regjizori i mirënjohur Petri Bozo, por më parë disa njoftime komunitare si dhe bloku i reklamave. Bar-restoranti Brooklyn House me pronar shqiptar mirëpret klient nga komuniteti në adresën 3180 Lakeshore Boulevard West, mu në kryqëzimin me Kipling Avenue në Toronto. Ka disa të shtuna rresht që ky lokal organizon mbrëmje shqiptare me muzikë nga grupi Tinguit, këngë qytetare nga Land Koçari dhe Alket Miçka, si dhe një menu me çmime të arsyeshme. Brooklyn House ju mirëpret pra çdo të shtunë në mbrëmje në 3180 Lakeshore Boulevard West në Toronto. Me rastin e ditës së gruas, Alba Catering and Events ju fton në mbrëmjen argëtuese me Dark, të shtunën më 7 mars në orën 6 të mbrëmjes në Thorncliffe Banquet Hall. Si zakonisht, ushqimi bollshëm i përgatitur nga vetë organizatorët, por edhe një atmosferë e shkëlqyer muzikore nga DJ Andy Groove dhe program artistik me disa të papritura të këndshme. Telefononi Rudinën për bileta në Thorncliffe Banquet Hall pra më 7 mars, mbrëmje nga Alba Catering and Events. Muzikantët Ligor dhe Adavlin Zariu organizojnë me rastin e festave të 7 dhe 8 marsit një dark festive me muzikë live me këngë dhe valle nga të gjitha trevat shqiptare. Interpretimi i bukur i këngëtarit Adavlin Zariu, darka e pasur përfshirë edhe verën, organizimi i mirë si dhe dhuratat surprizë premtojnë për një tjetër mbrëmje të suksesshme të familjes Zariu. Ditën e shtunë më 7 mars në Ellas Banquet Hall, salla numër 3. Telefononi për bileta. Shoqata e grave shqiptare në Windsor fton të gjitha nënat, gratë, motrat dhe vajzat shqiptare të atij qyteti të festojnë së bashku festat tradicionale të 7 dhe 8 marsit. Mbrëmja do të organizohet në Caboto Club ditën e diel më 8 mars, duke filluar prej orës 6 të mbrëmjes. Biletat kushtojnë $40 dhe porositen te Loreta dhe Diana. Në çmim përfshihet darka si dhe muzikë nga të gjitha trevat shqiptare. Star Event and Catering, kompani shqiptaro-kanadeze e organizimit të festave komunitare dhe familjare, ju fton ditën e diel më 8 mars, duke filluar prej orës 5 pasdite në mbrëmjen festive me rastin e 7 dhe 8 marsit. Në çmimin prej $65 është përfshirë ushqimi traditës shqiptare, pijet alkolike si dhe muzikë live nga grupi Tinguit. Surprizat e këndshme ju presin. Telefononi Endrën dhe Siltën sa më parë, sepse numri i vendeve është i kufizuar. Shoqata e Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze fton të moshuarit shqiptar mbi 65 vjeç të marrin pjesë në 2 seminaret e radhës mbi shëndetin që do të mbahen në zyrën e shoqatës në datat 7 dhe 21 mars. Kësaj radhe do të jenë të ftuara si lektore 2 mjeke shqiptare, doktoreshat Enkelejda Taçi, dentiste, dhe Juliana Goria, mjeke e përgjithshme. Telefononi për regjistrim. Pjesëmarrja është si zakonisht falas. Haydi Elbasani haydi. Dy këngëtar nga më të mirët e muzikës shqiptare, zotër të vërtet të skenës, një aktor recitues me zërin si gjëmim dhe një atmosferë shpërthyese. Kështu mund të përmblidhet me pak fjalë mbrëmja e organizuar nga Shoqata Kosova dhe organizatori i mbrëmjes Albert Berisha, që u mbajt në Maple Banquet Hall në Mississauga ditën e shtunë më 14 shkurt. Ja disa nga pikat më kulmore të kësaj mbrëmjeje që mblodhi rreth 350 pjesëmarrës. Jemi dëshmitar të skenave ku njerëzit e pashpresë ikin nga Kosova. Neve na dhem zemra kur shohim këto pamje dhe nuk kemi tjetër gjë për pushtetin dhe elitën kosovare vetëm se një fjalë. Turp të keni që e ka të ndeset këtë popull këtë gjendje dhe vetë u pasuruat me djesën e popullit. Në qiellin blu të shpendit tim, në fushat grunore të plumbave të mi, ti ngull kryqe. E tundë flamoj vetëm nga smira e lakmia. E kush ka faj nëse ti vërbosh nga ngjyrat e flatrave të mia.
Ti mua këtu më gjete, me plisin e bardhë në kokë. Unë këtu të prita, këtu më le, e këtu do t'jem dem baba dem, dhe sa malit bëhat hi, e hini marë përsëri. Unë kam shkap, flamur gjak kam unë, hej, unë kam flamur shkab, shkab e flamur, unë kam. Gëzuar të gjithëve festën e pavarësisë së Kosovës, urime sot edhe ditën e të dashurorëve, me dëshirën për sa më shumë dashuri, lumturi në gjithë familjet tuaja. Sonte dhe dje qysh se erdha, takova shumë bashkë qytetarë të mit, bashkë adhetarë të mit, takova miq nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Kosova, nga Malizi, nga gjitha trojet. Mu bë qefi që po ju shoh të gjithë bashkë dhe dhash Zoti që kështu të jemi gjithmonë së bashku dhe të mbëlidhemi veç për gëzime. Shkojemi flutrim si zongu tu i merdo, na levne dritare bashkë shik ju. Shkojemi flutrim si zongu tu i merdo, na levne dritare bashkë shik ju. O shtirë sa të du, në lujere forme muar një tajime, për mas të jenë kamaro. O shtirë sa të du, në lujere forme muar një tajime, për mas të jenë kamaro. Hajde more shumë, i me gëllo tranquille, voglio un borrazzero, mi grupire. Hajde more shumë, i me gëllo tranquille, io corro avanti, e tu niente ti. Che sia per che appartiene ai tristi, de colmare mi lavora, la vecchia che si amora, se non risale, o si paga, ascolti il bosco. Ky segment u mundsua nga Old Mill Cafe, gatimet e traditës shqiptare dhe ngrohtësi familjare. Old Mill Cafe, East Mall dhe Rathborn. Fondacioni RH Scholarship organizon një mbrëmje gala për mbledhje fondesh në mbështetje të studentëve shqiptar në Toronto. Organizatorët synojnë një shkrirje të atmosferës festive të 7-8 marsit dhe fillimit të fushatës për të zbuluar studentët e shkëlqyer për vitin 2015. Hollësirat mbi aplikimin për scholarship do të jepen gjatë mbrëmjes që organizohet në Rizzo Banquet Hall në datën 7 mars në orën 6 të mbrëmjes. Për bileta të interesuarit kontaktojnë 647 296 37 68. Grupi Tinguit ju fton në mbrëmjen familjare me rastin e ditës së grave, të shtunën duke filluar prej orës 7 në Kings Garden Banquet Hall, në kryqëzimin e Islington me Queensway. Në çmime është përfshirë open bar si dhe dark me 4 pjata. Muzikë shqiptare live nga Land Korçari dhe Emiliano Talo, i ftuar nga New Yorku këngëtari dhe organisti i mirënjohur Haxhi Aydinli. Dita e grave pra me grupin Tinguit të shtunën më 7 mars.
Dy artistët e mirënjohur, Brunilda Sota dhe bashkëshorti i saj, instrumentisti i talentuar Riku Hoxha, do të jenë të ftuarit të mbrëmjes që do të organizohet me rastin e 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas, ditën e diel më 8 mars. I ftuar gjithashtu këngëtari tashmë i njohur në Toronto Gjosha Çuni, si dhe DJ. Muzik live nga të gjitha trevat shqiptare, si dhe muzik qytetare të shoqëruara në saksofon nga Riku Hoxha. Për informacione të mëtejshme telefononi në numrat e poshtën. Me gjithë temperaturat polare të pazakonta për këtë periudhë të vitit, rreth 500 bashkëdhetar me banim në Hamilton dhe rrethinat e mbushën si zakonisht sallën Michelangelo, duke u bërë kështu pjesë e shfaqjes ceremoniale dhe festive të radhës e organizuar nga shoqata shqiptare me rastin e 7 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Programi muzikor si vjet ju besua 2 këngëtarëve të mirënjohur, Hamdi Raçi dhe Vullnet Xhuniqi, të shoqëruar në tastier nga Ditar Sherifi. Drejtuesi artistik Refki Sertolli nga ana e tij i befasoi të pranishmit me një program vallesh nga flutrat e vogla, si dhe poezi të recituara nga fëmijët e klasave shqipe. Veprimtaria filloi me fjalën e rastit nga kryetari Shani Pnishi, si dhe me përshëndetjen e mysafires, presidentes së shoqatës së Torontos, zonjës Aida Bejte, që premtoi vazhdimin e bashkëpunimit mes dy shoqatave si motra. Në vijim kemi përgatitur një kolazh me disa nga momentet më të rëndësishme të mbrëmjes, duke filluar me njoftimin në lidhje me hapin tjetër të rëndësishëm të kësaj shoqate. Sot, më shumë se 4 vjet nga themelimi i shoqatës sonë, shoqata shqiptare e Hamiltonit, pos aktiviteteve të përhershme të saj, ka vendosur që të shpallë publik idenë për projektin tonë të ardhshëm, që shqiptarët e Hamiltonit ta kenë hapësirën e vet për të vepruar. Për këtë, kryesia ka vendosur që sot një javë, pra me 1 mars, në orat 18, të vini në mbledhjen e përgjithshme të shoqatës sonë, në zyrën e shoqatës, për të votuar për projektin tonë të ardhshëm dhe të dimë se ka po shkon komunitetit ju. Faleminderit. Sa kohë ka kaluar, derisa erdhi kjo ditë, sa shumë njerëz janë fluar, sa shumë kemi prit. Plot sakrifica e mundime, plot vuajtje e padrejtësi. Ka lejke Kosova ime, gjatë rrugës për pavarësi. Sa e shenjt e sa e çmuar, është kjo ditë se me mall trasin Kosova Republikë. Përshëndetje bashkëdhetarët e mi, mirëmbrëma nga unë Vullnet Xhuniqi. Është hera e dytë që performoj në shtetin e Kanadas. Keni pritë shumë mirë, andaj jam falenderues. Ju pres me datë 21 në Mingles Club dhe me datë 28 bashkë me Bleron në Mingles Club, po me të njëjtën vend. Ju falenderit shumë për mbështetjen tuaj. Ju dua fort, unë Vullnet Xhuniqi. Unë janë hasret, ty të pas kam pas kismet, edhe po t'jesh pia mbretit, unë jam e t'jani gancneti. Shto fjale ke shërim, jetën si me
ju shëngar, se koha është hara, nëse me ty zjarë. Në tetor të këtij viti të nderuar teleshikues, në Toronto për herë të parë do të mbahet një garë e bukurisë së rangut botror. Është fjala për spektaklin Miss Globe, që siç mund ta dini, prej 11 vjetësh është mbajtur pa ndërprerje në Shqipëri nga Deli Art Association, një shoqëri shqiptare kjo e drejtuar nga regjizori krijues dhe pasionant Petri Bozo. I njohur në Shqipëri edhe si organizatori i garës tjetër Miss Shqipëria, Petri Bozo është shembulli i shpirtit këmbgulës dhe pioner i promovimit të trashëgimisë kulturore shqiptare, duke shfrytzuar burimet e një tregu të vogël sponsorësh privat në mungesë të vëmendjes së qeverive shqiptare. E pra pikërisht Petrin së bashku me drejtoreshën e Miss Globit për Kanadan dhe Miss Shqipërinë 2014, i kemi sot të ftuar në studio për të na shpjeguar se pse u shpërngul ky spektakël në Toronto dhe se cilat janë përparësitë e organizimit të tij në qytetin më të madh të Kanadas, që njëkohësisht është edhe shtëpia e dytë e gati 20.000 shqiptarëve. Atëherë, për mua është vizita e dytë në Toronto, në Kanada, fal ftesës që produksioni Miss Canada Globe Production na ka bërë. Vizita e parë ishte në gusht, ku unë asistova si kryetar jurie në kompeticionin e radhës së Miss Globe Kanadas, fituesja e cilës përfaqëson Kanadan në kompeticionin botëror që ne bëjmë Miss Globe në Shqipëri. Tashmë dihet për 11 vjetësh patenta e tretë më e madhe në botë e kompeticionit të bukurisë në rafsh ndërkombëtar mban vulën Made in Albania dhe Deli Art Association e ka organizuar me shumë sukses këtë event, duke përmbushur të gjitha obligimet kontraktuale që ne kemi me mbajtësit e patentës nga Nevada, Kalifornisë, nga USA, familjen e Charlie Sis. Eventi i fundit i Miss Globit u zhvillua në qytetin e Shkodrës për vitin 2014 në 8 nëntor dhe mbas një gare të gjatë për rreth 2 orë 50 minutash, fituesja u shpall Jacqueline Wojciechowski, pra Miss Kanadaja që përfaqësonte shtetin kanadez. Në këtë kontekst, nga gëzimi i fitores, organizacioni Miss Canada Globe Production erdhi ftesa për të bashkëpunuar dhe për të sjell formatin dhe finalen botërore të eventit për vitin 2015 në Toronto. I believe that having the Miss Globe pageant to be held here in Canada would be a great advantage for the tourism, and Canada is a home for all the multicultural ethnicities. If you are actually Chinese, Italian, there is a representation of everyone's ethnicity. Përveç çmimit Miss Shqipërisë, jam dhe shoqëruesja e parë e Miss Globe dhe për herë të parë këtu në Kanada më vjen mirë që do bëhet një konkurs bukurie. Sipas informacionit që kam, këtu bën shumë konkurse bukurie, përqë në gjithë ato komunitete që do vinë këtu, dua t'i bëj thirrje shqiptarëve që të kemi një mbështetje shumë të madhe dhe nga Shqipëria. Unë do desha edhe një shpjegim nga ana juaj për teleshikuesit shqiptar, sponsorët e mundshëm që janë biznese shqiptaro-kanadeze, çfarë mund të marrin ata në këmbim të një sponsorizimi të këtij spektakli? E para do të theksoj faktin që për të gjithë pjesën e bizneseve shqiptaro-kanadeze, gjithë komuniteti shqiptar këtu është një nder i dyfisht, jo vetëm raporti i zhvillimit të eventit botëror për 2015 të Miss Globit në Kanada, por për faktin sepse mbajtësit e patentës, pra presidenca e patentës i takon një palë shqiptare, kështu që Kjeni ju në këtë kontekst kanë një duvull motivim për të suportuar konkurrente shqiptare, që do të jetë fituesja Miss Shqipërisë për vitin 2015, e cila do të shpallet në fund qershorit, në fillim të korrikut në Voskopoj, ku është eventi radhës që do mbahet. E dyta, sepse në një vend të tillë siç është Kanadaja, ku gjithë bizneset e gjitha komuniteteve do të kenë një garë të mundshme të financimit të evendit për shkakun që e thamë më sipër, do të ishte në nderin e tyre dhe në raportin e tyre të krenarisë, por jo vetëm të krenarisë, por edhe të feedbackut promocional që do të ketë çdo lloj biznesi që do të hyjë duke pasur një paket të promocionit. Mendoj që bizneset shqiptare duhet të jenë pranë një eventi të tillë dhe sigurisht nuk do të ngelen të zhgënjur.
Ky segment u mundsua pjesërisht nga kompania shqiptaro-kanadeze BND Financing. Për kredi personale, pronash apo biznesesh, BND Financing ka gjithmonë një zgjidhje për ju. Sonte mbrëma, duke filluar prej orës 6, shoqata e Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze me qendër në Toronto ju fton në koncertin festiv që do të mbahet në Maple Banquet Hall në Mississauga. Bashkë mirupafshim të dielën e ardhshme. Ky episod u mundsua pjesërisht nga Mashu Mashu, kuzhinë mesdhetare dhe shërbimi për zemërt nga staf shqiptar, vend ideal për prenotime individuale ose në grup, si dhe për take-out. 5 Star Motors është një pikë shitje makinash të markave të shumëllojshme në adresën 1879A Dundas Street West në Toronto. Pronari shqiptar Adnan Aliti krijon mundësi që të blini edhe me kredi, si për shembull me lizë ose financim, pavarësisht nga historia e kreditit. Gjithashtu po në këtë adresë ndodhet edhe një servis i pajisur me teknologjinë më të fundit. Këtu kryhen diagnostifikime dhe riparime të makinave të ndryshme, veçanërisht prodhimeve gjermane dhe të motorëve dizel. 5 Star Motors mirëpret klientët shqiptar.